Përshëndetje gjithëve, ky është projekti im i realizuar në Bootcampin e 10 përgjatë modulit të Django. Unë kam kryuar një e-learning platform, ku në fillim kemi headerin apo navigimin e kategorive të ndryshme, ka development të cilët janë pashtu kategori valide, në të cilët nëse ka në atë kategori kurs, do të shfaqet kursi për atë kategori. Kemi biznes në të cilën nuk ka dhe nxjerr një informacion, nxjerr një info alert të cilën e nxjerr zero courses. Nëse shkojmë në një kategori tjetër që në të cilën ka kurse, e nxjerr kursin e dhënë. Tash mund bëjmë login me student edhe e shikojmë se studentin ka mundësi që t'i shoh kurset. Po ashtu kurse të cilët i ka vend të cilët vetë se i ka bër enroll nuk ka mundësi që t'i bëj përsëri, por mund vetëm t'i shikoj atone. Po ashtu i nxjerr edhe alert info për shkak se ato vetë se i ka enrollment. Dhe po ashtu studentit i shfaqet butoni Become an Instructor, i cili shërben për transferimin e akauntit të studentit në account instruktori, i cili jep qasje që të vendos kurse në platformë. Nëse e shikojmë në dashboard të studentit, nuk ka asnjë buton i cili shënon add new course ose diçka e ngjashme. Këtu janë enrollments të studentit të cilët i ka bërë, ku vijnë detaje si imazhi, emri dhe description, po ashtu edhe pricing, i cili është i transferuar edhe në total, nëse ka më shumë kurse, totali ndryshon në varësisht nga çmimi. Mund ta shikojmë edhe accountin e instruktorit, i cili është i ngjashëm si studentit, mirë po këtu instruktori ka qasje që të vendos kurs të ri, të editoj kurs, ose të fshi kurs. Kursi vendoset këtë mënyrë, zgjidhet kategoria, name, description, price dhe imazh i ndryshëm. Kjo është funksioni i instruktorit. Nëse bëjmë logout dhe kyçemi me administrator, e shikojmë se administratori ka funksion të cilën i jep qasje që të shikojë gjithë webfaqen, ku janë të shënuar grupet e userave, siç është instruktor dhe student, userët të kyçur në webfaqe, kategoritë e kurseve, kurset të vendosura, enrollments të studentëve, medias të kurseve dhe review të kurseve. Ky është projekti im i kompletuar në Django.